Nderuar teleshikues, zhvillime shumë interesante këto nga Serbia, cilat në një mënyrë ose në një tjetër vërtetojnë një tezë që nga analistët shqiptarë dhe ato kosovarë është mbrojtur shumë. Shumë nga zhvillimet e fundit, qofte edhe arrestimi policëve kosovarë nga Gjandarmeria Serbe, apo edhe kjo dorëheqje e Tadić, bën me qëllimin e vetëm dhënien e sinjaleve të forta tek elektorati. Pra, në datën 6 maj, jo vetëm zgjedhje lokale, por ndoshta edhe zgjedhje presidenciale, të cilat do të reflektonin edhe në rezultatin e Tadićit. Për diskutuar për këto zhvillime të aktualitetit kosovar, kam nderin dhe kënaqësinë kem të ftuar në studio ish ambasadorin e Kosovës në Shqipëri, një diplomat i njohur, por edhe analist në këtë rast, nëse mund ta themi, zotin Gazmend Pula. Zoti Pula, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën, përshëndetje edhe shikuesët tuaj. Zoti Pula, do të flas më një herë për çështjen e lirimit të policëve kosovar, pavarësisht se kur janë kthyer në kufi janë shoqëruar me një dokument i cili tregonte bindjen e policisë serbe se kanë shkelur vijën e gjelbër ku funksionon marrëveshja e Kumanovës. Në fakt, ishte më e madhe zhurma se që bërë për një ngjarje, rëndësia e saj u trumpetua më e madhe se sa në vetvete që ishte? Që thonë vërtet, nuk ishte ngjarje serioze, sepse ishte një cënim i integritetit, sovranitetit territorial të një shtetit pavarur të Kosovës. E vërteta është se këta ban një politikë të dhunës, një politikë të fakteve të kryera, siç kanë bërë edhe me gjatë regjimit të Miloševićit. Dhe këtë ban për demonstruar një lloj force nga frustrimi i madh që kanë bërë me pranimin e shtetit e pavarësisë së Kosovës nga shtetet pothuaj e mbar bota. Një pjesë e shtetëve akoma se kanë pranuar, mirë po nga ky frustrim i madh i cili madje edhe pas marrëveshjes së nënshuar, e cila kishte të bënte me atë fusnotën ose fotnotën ose shënimi në poshtë të faqes ose më duhet në shqip. Ishte domethënë edhe një dëshmi se mentaliteti i vjetër i dominimit të popujve të tjerë që kishte Serbia në atë kohë, akoma tenton të zbatohet në rrethana tërësisht të tjera, edhe në rrethana kur pozicioni serb është i dërmuar, po nga frustrimi, nga patologjia domethënë e mentalitetit të një ish shteti dominues, bën këtë për të demonstruar domethënë për të bërë një lloj revanshi ndaj autoriteteve kosovare që duke mbrojtur tërësinë territoriale, sovranitetin shtetëror kështu me radhë, shtetin ligjor, bëjnë kuptohet kontrolle dhe kur është nevoja arrestimi ato policëve serb, kur ata shkelin ligjin, sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Është një lloj sfide edhe krashi dialogut, negociatave që zhvillohen midis Prishtinës dhe Beogradit zyrtar, si për të lëshuar një sinjal që efektet e këtij dialogu nuk mund të jenë afat mesme dhe afat gjata, për ta intimiduar, për ta dobësuar edhe. Që thonë vërtetën ata din, janë do të thosh një shtet me traditë, është një shtet me eksperiencë, ata din se nuk mund të intimidohet Kosova. Kosova është shtet faktor domethënë serioz, ka mbështetje ndërkombëtare, ka forcën e vetë mbrojtëse, ka ushtrinë e Kosovës, forcën e sigurisë Kosovës. Megjithatë me misionin e Euleksit për midis dhe ajo trup mbrojtëse e Kosovës më shumë është le të themi formale se sa në vetvete e aftë për të garantuar. Jo, ata janë që është vërtetë janë aty, edhe janë gatshëm. Është forcë mbrojtëse, është në të vërtetë ushtri. Me kompetenca të kufizuara. Kompetenca janë çik kufizuara, mirë po edhe kompetenca po shkojnë duke u rritur. Edhe ajo shpejti do shndrohet në ushtri të Kosovës. Kvori ka bashkëpunim të plot me FSK-n, dhe faktori ndërkombëtar është i vetëdijshëm për atë. FSK-ja dhe po të mos ishte domosdoshmë forcë mbrojtëse e Kosovës institucionalisht, ajo edhe si e tillë ekziston, edhe do ta mbronte Kosovën edhe si individ, edhe si forcë jo institucionale, po të jetë nevojë, po s'të jetë nevojë sepse kemi një shtet, kemi të bëjmë me raporte messhtetore, kemi të bëjmë do të thotë me respektimin e të drejtës ndërkombëtare, dhe si e tillë Kosova edhe vepron. Po të jetë nevojë, domethënë faktori mbrojtës është aty, edhe institucionalisht, po edhe jo institucionalisht. Gjë e cila do të kishte pastaj një efekt, nëse do të kalojë në këtë lloj nivelesh, do të kishte një efekt vrastar, le të themi, qoftë për dialogun në vetvete dhe negociatat, po qoftë për perspektivën integruese të vetë Serbisë në familjen e përbashkët europiane. Padyshim, negociatat janë interesi që dy shteteve të pavara, që dy shtete pavara kanë agjendë pak a shumë të njëjtë për sa i përket kësaj integrimeve euroatlantike. Si Kosova ashtu edhe Serbia janë të interesuar që të bëhen pjesë e integrimeve europiane. Por ka një lloj nacionalizmi të shprehur në Serbi, qoftë edhe nëpërmjet përfaqësimit me forca politike, i cili e tërheq Serbinë her pas here në shinat e një kujtimi jo të largët, pra një histori të afërt. Padyshim, mirë po për këtë ata janë sankcionuar, po sankcionohen, edhe po se vazhdojnë në këtë mënyrë. Por sërish guxojnë. Mirë po kjo reflektohet me një kryenësi politike, një mentaliteti akoma të patekaluar komunist të mentalitetit të dominimit të ish popujve të Jugosllavisë, të shqiptarëve me qëndi,
ma tepër si një refleks i pakontrolluar i frustrimeve të tyre politike, sepse Kosova ka përkrajën gjithë bashkisë ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës tani është zbashku me ministrin e jashtëm në Washington. Kjo është po ashtu një statement, është një qëndrim, një pozicionim, një përkrahje e fortë e shprehur nga fuqia madhore botërore sot, cila determinon në mas të madhe rrjedhët ndërkombëtare. Dhe kjo është një veti Serbisë se do duhet të ketë parasysh sjelljen, përndryshe do të mund të pësoj siç i ka pësuar në të kaluar. Nuk do vi deri aty, por tentohet disciplinare Serbia që të lëvizë në drejtim të integrimit evropian pa të rrezuar rajonin. Po që do të fillon të atrarzojë rajonin prap, do ketë sanksione nuk janë interes. Kjo vlen për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por sa do të mundet por edhe për Bashkimin pikërisht për Bashkimin Evropian ka një lloj akuze që lëviz më ngadalë, është më burokratik nga kjo pikpamje. Kur një mbështetje jepet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ajo vepron dhe lë gjurmë, reagohet. Ndërsa për Bashkimin Evropian, qoftë për faktin që 5 vende nuk e kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës, qoftë për shkak të disa sensibiliteteve të njohura tashmë të gjeopolitikës trashëguar brenda familjes europiane, ngjan se nuk është aq energjik për të reaguar. Padyshim, Bashkimi Evropian është një entitet, të themi ashtu, një strukturë heterogene, përbërë nga popull, shtetë të ndryshme, gjuhë, kultura të ndryshme kështu me radhë, të cilët në të kaluarën kanë mesazh dhe kanë luftuar mes vete jo pak. Kanë qenë armiqtë përvetuar, janë si gjermanë, francezët, historikisht. Kështu që ajo trashëgimi ekziston, heterogeniteti ekziston, ajo është koordinuar në një politikë tani të integruar në një politikë unike evropiane. Megjithatë, gjurmë të heqë heterogenitetit të substancës, bëhet fjalë për popujt të ndryshëm, shtetet të ndryshme në një raport jo federal, madje edhe ai s'është federal në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nëse quhet federal, ka strukturë federale, por jo të bazuar në historira të ndryshme, nëse ata kanë një histori me qiu dhe vereu të kështu me radhë, nuk është i bazuar në etni të ndryshme, nuk është i bazuar në shtete me interesa të ndryshme, nuk është i bazuar në shtete me afinitete dhe aleanca të ndryshme. Kanë deleguar sovranitetin në një qeveri federale. Në një qeveri federale, është një politikë unike, është një faktor i fuqishëm, janë 400 milion do të 800 milion qytetarë amerikanë që kanë një potencial ekonomik të hatashëm, kur përqendrohen në një pikë, qoftë ndërkombëtare apo kombëtare, e zbërthejnë në mënyrën më racionale. Ajo që është vërtet Shtetet Bashkuara të Amerikës tërheqën pas vetë edhe Unioni Evropian, edhe Bashkimin Evropian. Se Bashkimi Evropian shpeshherë, për shkak të heterogenitetit, edhe të përbërjes, edhe të kuptohet edhe të interesave të tyre, edhe të historirave të tyre kështu me radhë, ka nevojë për një përkrahje dhe ka nevojë për një udhëheqje amerikanët, një fuqi të madhe, e cila edhe bën atë, siç edhe bëri edhe gjatë luftës së parë botërore dhe mbrojti Evropën, nëzori Evropën nga kriza. Zoti Pula, megjithatë nuk mungojnë aludimet, analizat që edhe kjo sjellje e serbëve u kushtëzuar shumë nga fakti që kanë zgjedhjet e ardhshme. Aq më tepër që pati edhe një lëvizje taktike që mund të shoqërojë këto ditë edhe politikën serbe me një dorëheqje të mundshme të Tadićit nga posti i presidentit. Sa këto zgjedhje, sa nevoja që kanë forcat politike në Serbi për të çuar sinjale të qarta tek elektorati, kushtëzojnë edhe sjellje të tilla, të cilat në fakt ngjajnë ordinere në thelb, siç ishte arrestimi i policisë apo fotografitë që u publikuan, foto të cilat shkaktonin një indignatë. Një indignatë vërtet. Që është vërtet ai indignatë, padyshim ekziston. Do të ekzistonte edhe pa ato foto, edhe me trazia të cilat shqetësime që i krijojnë popullatës shqiptare të Kosovës. Për elektoratin serb kjo gjë mendon që është? Padyshim, t'ju them vërtetën, domethënë është një iracionalitet politik domethënë në mentalitetin serb, në jetën politike serbe. Deri në atë mas, saqë ndonse e dinë se një veprim i tillë cenon edhe dëmton edhe interesat e tyre në procesin e integrimit evropian, ata bëjnë atë vetëm për të kënaqur elektoratin, edhe pasionet e tyre një çik të, do të thash, të mos them të shfrenuara, po pa kontrolluar sa duhet politike. Dojnë shqiptarin ta shohin të shtrirë për dhe, me fytyrë për dhe. Edhe t'ju them vërtet, unë besoj se edhe ky elektorat serb, një pjesë domethënë teme gjysmë patologjike e elektoratit serb, ai që përkra partinë e Miloševićit SPS-n, ose PS-n domethënë të Serbisë, do të japë përkrahje të madhe, madje jo vetëm elektorati i PS-s, po edhe elektorati i më i gjerë serb do japë përkrahje të relativisht madhe, do shifet edhe në shifrat e zgjedhjeve domethënë parlamentare prezidenciale që do të vinë.
qoftë edhe vetëm për këtë akt, se kanë shtrirë në shqiptarë për dheje. Deri aty shkon ajo patologjia sërbe edhe frustrimi sërb. Shkëlzen Maliqi hitë një ide që, okej, tentuan të zgjonin pak elektoratin dhe ndjenën e tyre nacionaliste, por pikërisht kjo foto dhe kjo sjellje mund shkaktojë një efekt bumerang tek faktori ndërkombëtar, sidomos Bashkimi Evropian që deri dje përdori teorinë e shkopit e karrotës me Serbinë edhe për çështjen e statusit. Ishte deshti, ishte ashtu të mirë, po fatkeqësisht faktori ndërkombëtar domthonë tenton disi ta ka një politikë të appeasement, si i thonë, një politikë domthonë të tentative së joshjes së Serbisë në integrimet evropiane, edhe ajo është në parim domthonë politikë mirë, sepse duhet ky faktor domthonë i pa llogaritshëm domthonë politik që shkaktoi 3-4 lufta ballkanike. Ajo që ka shkaktuar lufta tjera edhe më parë, që domthonë pushtoi popullin, gjysmën e popullit shqiptar për një kohë gjatë, kërcënoi edhe Shqipërinë. Që është vërtet së bashku edhe me Greqinë, që është vërtet domthonë historikisht kur shiqohet nga jugu vinte kërcënimi grek, nga veriu vinte kërcënimi serb, që është vërtet Shqipëria ishte edhe e pushtuar nga forcat serbe deri në Durrës, ishte në parim domthonë deri në vitin 22 kur fuqitë mëdha nxorën nga aty. Ishte desh sanksional, ishte desh dënoj, do duhet të jepte një çik shkop. Akoma po i jepet karrot, mirë që i jepet karrot, duhet të ngopet një çik, edhe të racionalizohet, të hyjë në trendin Do me thëmë, pas zgjedhjeve të 6 maj, ju do të shikoni një sjellje tjetër të Serbisë, mendoni? Nuk do të bjerë në këto incidentesh banale, ordinere? Incidente banale me politikën sërbe, me autoritetet sërbe do të ketë gjithnjë. Po besoj do të ketë gjithnjë më pak, do të redukohen, edhe besoj me procesin e integrimit të dy shtetëve, të Kosovës së pavarur dhe të Serbisë, edhe ajo është pavarur në rimë. Ndonë se ka një çik varësira nga disa mentalitete jo të shëndoshme, të kaluara. Do jetë shumë më racional, do jetë shumë më llogaritshme, edhe do të jetë e tillë që integrimi të jetë integrimi në Europën e Bashkuar dhe Bashkimin Evropian të jetë i pakthyeshëm. Sepse ne kemi nevojë për një Serbi racionale, ne kemi nevojë për një Serbi domosdoshmë të llogaritshme, ne kemi nevojë për një Serbi e cila është faktor konstruktiv në rajon, jo faktor destabilizues. Ne kemi nevojë që të jetë një Serbi e cila nuk do të lihet me pasionet edhe aspiratet e vjetra nacionaliste edhe të aleancës në atë kuptim edhe me forcët nacionaliste në Rusi. Ne kemi nevojë që aty është problemi themelor. Sepse Serbia, pavarësisht qëndrimeve që ka i Kosovës për ndjesitë brendshme të saj, edhe një lloj urrëtie patologjike që është ushqyer edhe fal regjimit të Miloševićit, mirëpo është edhe një kryqëzim kjo ndarje midis Serbisë dhe Kosovës, midis lindjes dhe perëndimit. Dihet influenca e fortë ruse që është mbi serbët. Çka do të thotë që pavarësisht vendimeve që mund të marrin për ecurinë e dialogut, është një ny gordiane midis Serbisë dhe Kosovës, ku gjeopolitika, jo vetëm rajonale, por dhe ajo europiane dhe ndoshta më gjerë, priten keqes, që është veriu i Kosovës. Unë do të ftoja të ndjekim një kronikë, është një deklaratë që ka bërë ambasadorja e sapo zgjedhur e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Kosovë, është emëruar, e cila ka folur për veriun se sa e rëndësishëm është adresimi i zgjidhjes menjëherë të çështjes së veriut. Një problem që mbetet ende aty është për ajo. Ndjekim deklaratën. Përkushtimi për sovranitetin e Kosovës, integritetin territorial të saj dhe pavarësinë, si dhe integrimi i vendit në institucionet rajonale dhe ndërkombëtare, do të jenë parimet udhëheqëse të punës së ambasadores së ardhshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Tracy N. Jacobson, e cila u konfirmua për postin e ri nga Senati Amerikan të njëjtën e kaluar. Ambasadorja e ardhshme amerikane në Prishtinë është shprehur se situata mbetet e tensionuar në veri të Kosovës. Ajo ka shtuar se duhet të gjendet një zgjidhje që do duhet të respektonte sovranitetin e Kosovës, por dhe të merrte parasysh qëndrimet e qytetarëve në veri. Në deklaratën e saj para Komitetit të Senatit për politikën e jashtme, ambasadorja Jacobson ka theksuar se marrëdhëniet e Kosovës me fshinjët e saj, posaçërisht me Serbinë, janë kyçe për stabilitetin rajonal dhe integrimin. Avancohet një qëndrim amerikan me një pakt për veriun, i cili kërkon të respektoj integritetin e Kosovës nga njëra anë, por edhe vullnetin e banorëve të veriut. E thënë kështu në gjashtë shumë thjesht, po sa i mundur është një pakt për veriun? Po si, shumë i mundur, ajo është demokratike, do duhet të respektohet integriteti, sovraniteti i Kosovës, Kosova si shtet, si faktor në ndërkombëtar, me njohjet pothuajt plot ndërkombëtare, pothuajt. Besoj do vinë shpejt edhe këto njohjet nga 5 shtetet evropiane, se akoma se kam njohur, lëvizjet domosdoshmë trendet shkojnë në drejtim, veçanërisht pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje, e cila do i sjell Kosovës hyrje në organizatën ndërkombëtare, të cilat deri tani ishin pothuajt pa imagjinueshme në këtë fazë. Besoj do të jetë në Këshillin e Evropës, do të lëvizet në drejtim të hyrjes në Këshillin e Evropës, edhe madje ato Kosovë ishte desh, ndonse është kriteri minus domosdoshmë plus një që një çike kufizonat.
Mirë, po padyshim mund të bëhet, është zgjedhje demokratike, mund të respektohet integriteti, sovraniteti, por të respektohet edhe vullneti i popullit. Vullneti asaj pjesë të popullit serb, atyre qytetarëve të Kosovës. Duhet të respektuar, domosht që të kenë Ku ta gjejmë të vullnet të Serbisë? Veriu kam përshtypjen është një çështje e cila do të mbahet peng nga Serbia për realizimin deri në fund të synimeve të saj, jo vetëm por dhe aleatëve që mund ta mbështesin. Padyshim, do të tentohet një gjë tillë, do të tentohet synimi serbisht ndarja e Kosovës që s'mund të marrë e tëra, ishte ndarja e Kosovës. Tentativa domosht që pjesën e 3 komunave në veri të Kosovës, që quhet tani domosht me një eufemizëm veriu i Kosovës, ta shëndojnë në një tip të asaj që ata bënë në Bosnjë me Republika Srpska. Tjetë domosht një entitet sërb në kuadër të Kosovës provizorisht, formalisht, përderisa të mos ju krijohen mundësit për një shkputje, kur do të krijohen konjunkturat e ashpme ndërkombëtare apo rajonale për lëvizje të rearanzhime të tjera domosht të këtij tipi. Mirë, për një gjë të tillë nuk do të lejohet, as ka faktorë ndërkombëtar. Do të duhet të akomodohet, do të thotë edhe integriteti e sovraniteti i shtetëror i Kosovës dhe synimet e sërbe për një shprehje të plotë vullnetit të tyre politik në kuptim të artikulimit të interesave të tyre jetike, mirë por duke qenë do të thotë pjesë e Kosovës. Mund të ka modalitete ndryshme. Sepse dialogu vijon të presupozohet që është për çështje teknike. Në asnjë rast veriu nuk mund të jetë pjesë e dialogut, janë shpreh përfaqësuesit kosovarë të paktën. Mirë, po është që është vërteta, kanë paralajmëruar gjithë faktorët ndërkombëtar se duhet ja edhe kjo që thotë ambasadorja e re në Kosovë amerikane. Shfrytëzojmë rast që ta përshëndesim. Dëshojmë mirë se ardhe dhe sukses më tepër në zëvendëson zotin Dell. Po. Do të thotë është një artikulim i qartë i këtij pozicioni. Një çik fluid domani i pa përcaktuar siç e bën politika shpesh për çështje delikate. Ndoshta sepse duhet hedhur një ideja, të mësohemi dhe me idenë e duhet të akomodohet, domosht është një proces gradual i akomodimit në një realitet i cili ekziston. Ai realitet është se Kosova është e pavarur, ka kujteve të përcaktuara të njohur nga Bashkia Ndërkombëtare. Edhe ekziston një minoritet sërb që duhet të akomodohet, siç akomodohen domosht me mekanizma standard domosht të zgjedhjeve, aranzhimeve domosht përkatëse politiko, ti themi edhe politika administrative në kuadër të Kosovës së pavarur. Ka mundësi për zgjedhje gjithsesi. Domosht ka modalitete. Cila do të jenë modaliteti që do zgjedhet, do të jetë çështje domosht e bisedave. Duke njohur Serbinë, duke njohur interesat gjeopolitike që ngërthehen në veriun e Kosovës, sa mund të zgjas? Që them vërtetën konsiderohet, kam fjalën për faktorin shqiptar, ai s'duhet as të fillonte. As nuk duhet të zgjas të kuptohet, duhet të ishte çështje. Po, okej, faktorin ne nuk jemi të izoluar në hapësirë, jemi pjesë e Bashkisë Ndërkombëtare. Bashkia Ndërkombëtare insiston që çështja të zgjihet. Të zgjihet në terme domosdoshmë do të bëhet një zgjidhje politike që do të akomodojë interesin e qytetarëve serb në shtetin e Kosovës, shtetasit e Kosovës të akomodojnë në kuadrin të rregullimit kushtetues kosovar. Mund të bëhet me zgjidhje politike, mund të bëhet me zgjidhje administrative, do të bëhet faktori serb konsideron se një gjë e tillë, meqense se kanë arritur të acarojnë situatën mjaft, ta vejnë në agjendë të çështjet të themit të veriut, se duhet zgjidhet domosdoshmë brenda këtij viti, përndryshe do t'i humb potencën. Ata për të mos e humbur potencën e asaj që ata tentojnë ta paraqesin si çështje serbe në Kosovë, ata do të jenë të angazhuar në krijimin e konflikteve, ballafaqimeve, acarimeve, me struktura paralele, me këto zgjedhje që do tentojnë domosdoshmë t'i realizojnë me çdo kusht në mënyrë që të vijë jo se ju ndihmon në një gjë. Bashkia Ndërkombëtare ka thënë qartë se duhet mbahen. Mund të mbahen zgjedhjet parlamentare, si zgjedhjet parlamentare mund të mbahen po me qytetarët e Kosovës që kanë edhe shtetësi serbe, mund duke votuar domosdoshmë qoftë në ndodh me të gjithë minoritetet që bën pjesë kudo në botë. S'është ndonjë problem, po për zgjedhjet lokale nuk ka vend. Po ato do tentojnë të mbajnë ato në mënyrë të krijojnë incidente, konflikte, të acarojnë, të shfrytëzojnë ato pastaj për të akuzuar shqiptarë se bëjnë dhunë mbi serbët e kështu me radhë, që politika shqiptare gjithsesi, politika shqiptare, kam fjalën për politikë Kosovës, po kam fjalën edhe për politikën shqiptare, domosdoshmë shqiptare është e tëra. Do të tentojë ta evitojë, duhet tentojë ta evitojë dhe do ta evitojë. Nuk do bijmë në graskën e provokimeve serbe, siç ishte edhe kjo me dy policët
dy policët kosovarë që tu kidnapohen praktikisht në territor Dhe Kosova vion të cilësoj rëmbim. Në fakt, pritet një hetim tashmë i këforit për zonën se ku është realizuar. Megjithatë, derisa të përfundojnë zgjedhjet serbe, jam e bindur që nuk do të ketë ndonjë përgjigje definitive lidhur me këtë çështje. Besoj edhe unë. Zoti Pula, unë ju falenderoj që ishit në studio për një koment, le të themi, të një aktualiteti politik i cili merr një vlerë të rëndësishme, qoftë sepse zhvillohet kjo bisedë në një kohë kur Hashim Thaçi takohet në Washington me Barack Obamën, qoftë kur Serbia përgatitet për zgjedhjet e saj lokale, çka do thotë që Kosova, megjithëse e vogël, megjithëse mund të gjejmë si rajon në periferi të zhvillimeve shumë të rëndësishme gjeopolitike, sepse është një rajon i rëndësishëm dhe çdo ngjarje që ndodh në secilin vend mund të ndikonte në të tërin, merr një rëndësi absolute. Ju falenderoj për prezencën në studio. Ju falenderoj për shkëndijë gjithçka si duhet. Faleminderit. Ishte kënaqësi.